Unë si familjar, si gjagja i mbesës, di që nuk kam pasur probleme familjare. Ju faleminderit nga zemra, paqit dhe ju të mira në shpituar. Keni ju lajmin e kemi marrë në mënyra private. Edhe nga televizionet që kanë shuar. Viktima tani fatkeqësisht kanë dy fëmijë të mitur. Do të kishit diçka? Ajo këto gjëra do shikojmë më pas. Si ka kaluar to këtë familje? Shumë mirë, thashë, shumë mirë. Shumë mirë. Ju faleminderit. Faleminderit. Nuk ishte ndjesim kështu. Jo, absolutisht. Ata kanë qenë familje mirë, në rregull. Nuk flasim dot për atë punë. Se çfarë ndodhi tani? Çfarë ndodhi ata e din vetë. E di djali, as prindet e tia nuk e din. Asnjë s'e din ata. Se ata kishin sa bakti, sa pulari, punonin të dy çunat, si kishte ai. Nuk sa thon tani. Vajza me uri pastaj ky. Ну, а более на этот